Dita ndërkombëtare e tokës ka mbledhur rreth vetes të rinjtë e frumit rinor për Shkodrën Keti Youth, të mbështetur nga kandidatja për Bashkinë e Shkodrës Keti Bashdari. Ato kanë organizuar një aktivitet sensibilizues në qendër të qytetit, duke shpërndar broshura dhe të tequar informacion për qytetarët në këtë ditë ndërkombëtare, në mënyrë që gjithë së bashku të mbrojmë natyrën. Por pas këtij aktiviteti, vëmendja është përqendruar në Shirok pranë malit të Tarabushit, ku të rit kanë mbjellur më shumë se 300 fidan pem, në mënyrë që kjo zonë t'i kthehet identitetit të dikurshëm. Kandidatja mazhërancës për Bashkinë e Shkodrës në kuadër të kësaj dite ka deklaruar se kjo është vetëm nisma e parë për të shtuar gjelbrimin në zona të ndryshme në Shkodër, ndërkohë që ka evidentuar edhe indiferentizmin e institucioneve për këtë ditë në mbrojtje të tokës. Kemi ardhur bashkë me tatri këtu të mbjellim ca pemë në shej sensibilizimit të popullatës së bashku me shoqatën e mbrojtjes shpendëve dhe gjitarëve. Mendojmë se këtë aktivitet do e ndalim këtu dhe gjatë fushatës, por dhe në vazhdim mrapa do japim edhe shumë performancat e tilla dhe promovimet cilat janë të nevojshme për token, cilat janë nevojshme për komunitetin, cilat janë të nevojshme për popullatën. Duhet të kuptojmë që Shqipëria, më shumë se asnjë vend tjetër, kanoset nga erozioni, që nga prerja pyjeve deri tek problematikat me mbeturinat. Dhe mbi të gjithë zonat e Shqipërisë, më e kanosura është zona e Shkodrës, e cila ka edhe për vetë vetin e saj të pjerët, është nën këtë rrezikshmëri. Pra ne duhet të japim këtë mesazh dhe sot së bashku me ne duhet ishin dhe shumë institucione tjera shtetërore dhe lokale, cilat besoj se ndoshta me këtë nisëm që po ndërmarrim ne do fillojnë të sensibilizohem. Të mbjellim një fidan, mbjellim një jetë. Të rinjt njëri pas tjetrit kanë mbjellur pemën e tyre, duke i vendosur një emër. Megjithatë, kjo nisëm meriton një përshëndetje të veçantë, pasi të rinjt po bëhen pjesë e mbrojtjes së natyrës sonte të përbashkët.